Mbrëma të dashur miq, mirëserdhët në dy biznes, unë jam Aurora Sulçe. Kryeministri Rama njoftoi në fillim të kësaj jave se do të ndryshoj taksën progresive nëse fiton një mandat të tretë. Modelin e taksimit me të cilin erdhi në pushtet 8 vite më parë dhe që e ka mbrojtur për gjatë dy mandateve, pavarësisht kritikave të forta të një pjesë të ekspertëve, se ky model taksimi favorizon bizneset dhe rëndon mbi shtresën e mesme dhe intelektualët. Në prag të zgjedhjeve, Rama ndryshon taksën e tij. Ndjekim një material dhe rikthehemi në studio për të diskutuar për televizjet të fundit të socialistëve dhe çfarë ndryshon për qytetarët. 8 vite më parë me ardhjen në pushtet, socialistët sollën me vete atë që e quanin filozofinë e taksimit të ndershëm. Jo më taksë shesht, por taksimin ndershëm. Sot duket se ekonomia shqiptare është zhvilluar për te i modelit të taksës progresive të aplikuar nga qeveria dhe taksimi është kthyer në një barë veçanërisht për shtresën e mesme, që sot kërkon një alternativë. Arsye pse në mandatin e tretë socialistët vinë me një skem të rishikuar të tatimit mbi të ardhurat. Kryeministri Rama prezantoi pak ditë më parë ndryshimet që përfshin rritjen e fashës së pagave që nuk taksohen deri në 40.000 lek nga 30.000 lek aktualisht dhe njëkohësisht zgjerimin e kufirit të taksimit maksimal 23% në pagat mbi 250.000 lek nga 150.000 lek aktualisht. A simbolizon kjo një prapaktheu në politikën e taksimit të ndershëm? Ky është planifikim financiar. Për të diskutuar për taksën progresive dhe ndryshimin që është propozuar, un kam në studio zotin Ervin Bushati, deputet i Partisë Socialiste, antar i Komisionit Parlamentar të Ekonomisë dhe Financave, mbrëma, zotin Gjergji Gjika, përfaqësues i industrisë fasone nga Proexport Albania, zotin Klodian Muco, ekspert për ekonominë, pedagog në Universitetin Zonja Këshillit të Mirë, dhe në lidhje me Skype kam zotin Bujar Bendo, ekspert për çështjet fiskale, mbrëma, mirëserdhët. Përpara se të nisim bisedën së bashku, le të shohim pak taksimin progresiv të konkretizuar në katër paga të niveleve të ndryshme. Në grafik me të kuqe është taksimi aktual, ndërsa me ngjyrë lila se çfarë premtohet. Pagat 40.000 lek taksohen sot me 1.300 lek. Socialistët premtojnë që në mandatin e tretë nëse do ta fitojnë, kjo fash paga është të taksohet 0%, pra përfitimi është 1.300 lek në muaj. Pagat 60.000 lek taksohen sot 3.900 lek, ndërsa do taksohen me modelin e ri me 2.600 lek. Pagat 130.000 lek paguajnë sot si taks 13.000 lek, ndërsa premtohet se do të paguajnë 11.700 lek. Për pagat 180.000 lek, taksa është sot 22.500 lek, ndërsa premtohet se do të bëhet 18.200 lek. Ajo që duket nga grafiku është se pavarësisht nivelit të pagave, taksat do të ulen. Zoti Bushati, pse premtoni sot këtë ndryshim, kur vendi ndodhet në krizën më të fortë të dy dekadave të fundit dhe kur keni hasur kritika të forta në fakt për taksën progresive gjatë 8 viteve që ajo është në fuqi? Faleminderit. Në fakt, shteti social sot është gjithmonë më i promovuar në të gjithë vendet e botës, sidomos mas pandemisë. Taksë progresive kanë në të gjithë vendet e botës përjashtuar pak vende postkomuniste, të cilat eksperimentuan mbas viteve 90 me një tip takse shesh që në fakt doli nga moda në vitin 96. Dhe i vetmi rast sot ku taksa basha, taksa e shesh është i suksesshëm, është vetëm në Rusi. Taksë progresive ka Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Taksë progresive ka Anglia, Italia, Franca, Kanadaja, Gjermania, Greqia, çdo vend i botës. Dhe taksë të shesë nuk kam në vende normale kapitaliste. Po pse bëri këtë ndryshim sot? Ndryshim në taksë progresive. Bëhet më progresive. Nuk është se nuk është më progresive. Për qëllim social. Bëhet akoma më progresive. A ka mundësi buxheti ta përballoj? Ajo që do të ketë një firë të caktuar. Po patjetër, se ne jemi sot në majorancë dhe e bëjmë buxhetin dhe buxheti sot është në terma shumë të stabilizuar. Shqipëria qershorin e kaluar në mesin e pandemisë doli në tregje ndërkombëtare financiare dhe mori normën e interesit më të ulët ndonjëherë rekord dhe afër me vendet që janë në Bashkimin Evropian. Pra, ortodoksia e zbatimit të çdo parametri makroekonomik dhe fiskal ka qenë në termat më të siguruara. Shteti është treguar shumë i kujdesshëm në kohë të mbara për të qenë më aktiv sot në kohë të vështira. Dhe ajo që diskutohet sot në të gjithë vendet e botës, para 10 ditësh në Angli, taksa e korporatave nga 19% vajti 25%, pra vendi më konservativ dhe më i djathtë ndoshta në politikat fiskale, pra ajo që shikohet sot është një rishpërndarje e drejtë e barrës së krizës. Sot shohim një krizë që është e barabartë me atë të pas luftës së dytë botërore apo të depresionit të madh dhe masat që po merren në gjithë botën dhe para 3 ditësh në Amerikë,
ku pam një stimul fiskal gati 15% raport me GDP-n, 2 trilion dollar, 1.9 trilion dollar, 15% e GDP-së amerikane, ishte një stimul fiskal pra një rritje e deficitit brenda një viti për ndihmuar ekonominë, sepse jemi në parametra lufte. Ajo që po ndodh, është që diskutimin tash diskutoj. Atëherë do të bëj një sqarim tjetër. E mesme do të thotë gjysma. Pra gjysma në Shqipëri sot paguhet me 52-53 mijë lekë treja. Pra taksa progresive fillon dhe rëndon mbi pagat 400 mijë lekë treja, mbi 4 milion. Pra e vërtet që taksa progresive ashtu siç është thënë, një taksim i ndershëm, do të japi një peshë për të mbajtur më shumë tek ata që fitojnë më shumë. Okej, okay, betemi pra, këtu kësi argument për ta diskutuar. Tresa e mesme në Shqipëri ta sqarojmë, jo se thuhet abuzohet me të tjerë. Po, do ta diskutojmë në vijim. E mesme është gjysma. Qartë. Gjysma e shqiptarëve nuk marrin 4 milion lekë. Sot vetëm 2.5% e atyre që paguhen kanë rroga mbi 4 milion lekë. Vetëm 2.5%, pra nuk është e mesme. 97.5% e shqiptarëve kanë përfituar nga aplikimi i taksës së ndershme progresive. Zoti Muço, si e keni parë këtë sistem taksimi? Pra, mbi kë rëndon dhe kë favorizon? Okej, okay, mund të bëj një korrigjim të lutem? Zoti Bushati përmendi që sot taksën e shesh e përdor vetëm Rusia, nuk është e vërtetë. Sot janë 70 vende në botë që përdorin taksë. Përdorin taksë progresive, taksë të shesh. Nga këto 11 vende në Europë përdorin taksë të shesh. Ish komuniste. Po Estonia dhe Letonia dhe kanë ndryshuar, dhe kanë ndryshuar para një viti. Dhe Ungaria vazhdojnë akoma. Dhe Maqedonia ndroi para një viti. Aktualisht janë 11 vende në Europë dhe janë 15 vende të Bashkimit Evropian. Dhe Bashkimi Evropian në dhjetor të 2018 ka thënë të gjitha duhet kthehen në taksë progresive. Studimi i Bashkimit Evropian. Domethënë atë le të themi në fushatën e vet e bën me taksën e shesh, do të kthehet të implementoj taksën e shesh në Itali. Sot aktualisht Ungaria, Letonia, Italia, dhe Estonia, Italia çfarë taksë ka? Shesh edhe funksionon. Kjo është domethënë postkomuniste, pra postkomuniste thash. Dakor, më dakor, postkomuniste vetëm Rusia. Dhe e kanë ndryshuar. Rusia thotë vetëm që është e suksesshme, të gjitha po i kthehen progresive. Letonia dhe Estonia janë të suksesshme. E kanë rritur, e kanë çuar 23% për të ardhurat personale, lexojeni. Mbetemi në ekonomi shqiptare. Nuk po diskutojmë tavani, diskutojmë që sot janë 11 vende. 23% e kanë. Vendet e botës, nuk janë, domethënë nuk është që nga 280 vende. Zoti Muço, sepse taksimi është filozofi, çdo qeveri e zgjedh vetë se cilën do. U diskutua për taksim progresiv, në të vërtetë në Shqipëri ka pas taksim progresiv vetëm për sa i përket pagave. Për sa i përket të ardhur, nuk është një taksim progresiv për sa i përket tatimin mbi të ardhur, biznesit, paguhen 15%, dividendi shkoi 8%. Në qoftë se një kompani offshore dhe domethënë një kompani guask në ku ta diun në Holandë për shembull dhe ke marrë një koncesion në Shqipëri, paguan zero dividend sepse për arsye të taksimit të dyfisht, domethënë lejohet marrëveshja që ka bërë Shqipëria me Holandën, paguan zero. Kështu që përtej kësaj, le të kthehemi që kush përfiton. Domethënë është një debat shumë i madh sot. Dhe për biznesin është progresiv. 91% e bizneseve paguajnë zero sot. Është progresiv. Bizneset e vogla paguajnë zero. Po bravo, kjo nuk është pozitive gjithsesi, sepse ju e nxjerrni që 91% e biznesit. Ne nuk kemi në ortakrim me biznesin. Ne jemi shoqërinë shqiptare. Domethënë jam i punësuar dhe një biznes që merr më shumë të ardhurat. 150.000 shqiptarë sot që kanë biznese paguajnë zero. Po bizneset e vogla. 91% e bizneseve. Në një janar e dyta që nuk është e ndershme dhe kjo që po është ndershme. Po pse është ndershme? Ne po kemi votuar. Po sepse nuk është e ndershme më. Si mund të jetë domethënë një biznes dhe le të provohet me vot ajo. Një biznes i vogël sot në këtë periudhë shumë të vështirë e ka ta dividimin zero. Kështu është në Angli. Ata që bëjnë deri 10.000 pound zero, paguajnë zero. E para që ka ju në fuqi në një janar, 7 vjet nuk ishte kështu. E dyta, edhe ka qenë për ata deri 10 milion lekë. E dyta nuk është e drejtë edhe kjo pjesë, sepse ti nga një anë, nëse un jam një profesionist i lirë, domethënë paguaj. A këtu dalin pastaj këto çështja, se kjo është për pjesën tuaj, po. Ju afekton juve. Po pra, po nuk flitet nga parametri. Se dhe un paguaj sa ty ta tim fitimi, po nuk është se e anat e moj. Edhe un sa ty paguaj. Po pra, dakor, po një. Dhe nuk them që është gabim. Një shtet që kërkon parazi, vetëm kur taksohesh vetë, nuk është drejt. Që ka nisur fushatën e saj në 2013, flasin për parazi, flasin për drejtësi, kjo nuk është drejtësi. Por ato që merr 50.000 lekë është pjesën ndërmuese të bizneseve. 91% sipas jush i heqni që nuk paguajnë zero dhe nga ana tjetër 9% e biznesit duhet të paguajnë për të gjithë. Kush ndershmëria këtu? Sepse ata përdorin më shumë infrastrukturën e ekonomisë. Po. Po kush bizneset barazia? E vogla vetëm aty poshtë lagjet shesin. Pse një punonjës. Por kjo votohet, më fal, do votoheni ju nesër. Po pra po. Kjo votohet, ne votu për këtë forcë majtë jemi. Më fal. Dhe kjo sot është në gjithë botën.
Edhe në Amerikë, bizneset e vogla nuk paguajnë. Për të marrë vota apo bëjnë për të bërë shtet, se nuk e kuptoj. Më fal, politikanët shumë, kur je profesor është tjetër gjë pastaj. Çfarë keni në programin ekonomik? Keni program si të zhvillojmë ekonominë shqiptare apo si të marrim vota? Si të mbijetoj ekonomia shqiptare në kohë krize? Kjo është lufta tretë botërore dhe kjo po ndodh gjithë botën sot. Po në qoftë se do shumë mirë këtë. Në qoftë se do doni vërtet që të falimentojnë ato bizneset e vogla. Falimentojnë. Do mirë në konsiderat gjithë bizneset, çfarë bëjnë vendet e ndryshme të botës, ndoshta do kishte bërë një paketë për biznesin që nuk u bë. Po pra kjo është për biznesin, paguam zero. Okej, zoti Bendo. Vetëm për ta zgjeruar edhe diskutimin bërë pjesën e ftuarit e tjerë. Zoti Bendo, sot kush përfiton më shumë dhe kush e mban barrën e taksimit? Këtë e di dhe pa edhe kjo është e dukshme edhe nga neve. Pra, deri sot, ajo që ne kemi quajtur klasa e mesme, ka qenë taksuar më fort. Pasi këta të punësuar që janë truri i truri që punojnë në biznes, janë taksuar më shumë dhe kanë marrë peshën në fashën e tatimit të ardhurave personale. Dhe nga qeveria është bërë një tërheqje para një viti që e rriti fashën nga 130 dhe 150 dhe duket që me një korrigjim, duke e menduar se mbas të momentit, ka menduar që të ta rikuperoj këtë. Por s'ka qenë e drejtë që fillim dhe është pranuar. Thjesht ka qenë politikë fiskale e quajtur e suksesme nga ana e qeverisë dhe ka ndetur e tillë. Tani duket që ata e kanë rimenduar, sikur e rimenduan vjet, qelësua nga 130 në 150.000, fashën 13%, po vazhdojnë, po bëjnë, po tjetin gjë. Zoj Bushati? Atëre, në radhë të parë, ekonomia ka ecur më mirë me taksën. Të sqarojmë diçka. Taksa e sheshtë në Shqipëri, taksa basha, është përdorur 5 vjet në 30 vite. Pra një të gjashtën vetëm, se mos duket sikur ka qenë normaliteti. Jemi dakord me këtë, po apo jo? 2008-2013, 5 vjet vetëm. Një të gjashtën e kohës. Në qoftë parimisht do flasim për modelin taksesh. Po mirë, e lëm atë, dakord. Mirë. Po flasim për taksën progresive sot. Për progresive, pra. Taksa progresive. Taksa progresive. Po flasim kur do? Jo, do vide kjo pjesa. Atëre të themi kush është normaliteti. Atëre, në Shqipëri, vetëm në 12%, në një të gjashtën e kohës, pra 5 vite në 30, një të gjashtën, është përdor taksa e sheshtë. Dhe rritja ekonomike në fund të jetës së taksës së sheshtë ishte 0.9% raport me GDP-n. Dhe në vitin 2018 ishte 4.1%. E para, pra taksa progresive ka ndihmuar ekonominë. Pik. Këtu mbaron. Okay, zoti Bendo se tani, kjo është e vërteta. Okej, okay, ta gjej zoti Bendo. Zoti e di për profilin që ka. Edhe mendoj që është një folës shumë i mirë, por ne do duhet jemi të qartë se çfarë po flasim për momentin. Pra ajo që un po flisja bashkë me panelin ishte se kush rëndohet më shumë me tatimin mbi të ardhurat personale. Në qoftë se ne do të flasim se kush është modeli më i mirë, taksa progresive apo taksa e sheshtë, kjo është një diskutim tjetër dhe është shumë i gjerë. Dhe unë nuk di që ta kemi marrë. Atëherë vim dhe te kjo pjesë, dakord. Atëherë mbetemi te pyetja, të lutem Bujar, te pyetja. Kë penalizon dhe kë favorizon? Këtë dua. Dhe me propozimet e reja që premtohen nga socialistët për mandatin e tretë. Taksa. Një konstatim për këtë. Tatimi, fitimit, ulja e dividendit ka favorizuar vetëm bizneset e mëdha, dakord? Dhe ka rënduar fashën e të punësuarve. Tani skema është bërë shumë komplekse dhe ka për të pasur evazion mas. Pra, kjo është një skemë që i përgjigjet thjesht vitit si pushat elektorale. Unë po ta them vetëm këtë. Unë, si profesionist i lirë, kam hapur një licencë. Në qovë se vjetë isha i punësuar dhe meja një pak 250.000 lekë të reja dhe tatohesha për 40.000 lekë të reja, unë tani nuk tatohem më fare. Se unë jam në fashën dhe në 14 milion dhe unë nuk kam ma asë tatim fitimi dhe unë s'kam ma asë të vërshet. Po kjo sështë e drejtë, pra, është përfitim për mua, është shumë përfitim ma. Po shumë mirë, pra, kështë tim për biznesin. Po, i kim tjetë punësuarit dhe t'i avim në edicjensë, t'i avim personat fizik, individ. A rezikon të bëjtim evazion, zoti Bushati, kjo është pyetja. Atere, prita që të ndajmë, ti sqarojmë gjërat paktën. Për atë që na ndjek, atëherë ta ndajmë biznesi dhe të ardhurat personale. Atëherë, për biznesin shqiptar, 91% e bizneseve sot nuk paguajnë. Pesha është mbi ato 9% bizneseve që paguajnë më shumë dhe ne kemi bërë këtë ndarje që në fillim. Ai që përdor më shumë ekonominë dhe infrastrukturën në funksion të saj, pra kur ndërtohet një autostradë, nuk përdoret nga një njerëz që nuk ka as biçikletë.
përdoret në 80% të rasteve nga kamionët e bizneseve të mëdhaja, betonierat, maunet, ato e përdorin infrastrukturën e Shqipërisë. Ta ndajmë këtë. Dhe 9% do paguajnë më shumë. Kjo është një ndarje filozofie. Shqetësimi është, nëse ky 9%. Aurora, di shqetësimin, më lota mbaroj, ta mbyllim këtë. Ta mbyllim këtë, ta mbyll këtë. Atëherë ne e dimë që 9% e atyre që kanë bizneset në Shqipëri të mëdhaja dhe përdorin më shumë infrastrukturën, është e ndershme të paguajnë më shumë. Pra, nuk shkon skema që ne po ndihmojmë një 9% të oligarkëve. Bile sot ata paguajnë shumë më tepër se sa kanë paguar. E mbyllin biznesin dhe kjo mendoj është e drejtë. Dhe kjo po ndodh në gjithë botën. A ka shqetësim që biznesi i madh të ndahet në biznese të vogla për të përfituar nga këto leci fiskale? Jo, ky është shqetësimi. Jo, fare, nuk ka kurrë. Jo, sepse do kishte ndodhur dhe nuk kam për ta bërë, sepse nuk është penalizuese 15%. Ta thash edhe një herë. Po të shkosh sot të pyesësh, dhe un kam takuar shumë biznesmen. E thua, sa ke paguar këtë muaj të atin fitimi? E di ekonomistja thotë. Biznesi nuk është në garë me shtetin, pyesim është me gjikon? Njëri tjetrin. Tani pyesim Gjergji Gjika? A mund të përgjigjem dhe për tatim fitimin e të ardhurave tani se? E ngrejtit atë tjetrin. Tashi, të vim këtë ardhurat që marrin atëre për një shtres të shoqërisë, zotri Bejdo, nuk Bendo, më falë, nuk është gjysma e populatës, nuk është shtres e mesme, do të thotë gjysma, nuk është shtresa e mesme, është një shtresë që ti me të drejtë thua, është bërë me forcat e veta, është intelektuale, është e mësuar, është profesionist i lirë, po është 2.5%, nuk quhet shtresë e mesme. Shtresa e mesme është 22.4% ti mendon, ti mendon, po jo 1.2%. Ti mendon që është shtresë e mesme sepse merr të ardhurat, aq sa do ishte shtresë e mesme në Europë. Po kjo është filozofike, nuk është ekonomike. Shtresa e mesme në Shqipëri është dikush që merr 52.000 lekë treja. Sakt apo gabim? 50.000 lekë treja, jo, është vërtet 73.000 lekë. 73, 73 ka 5%, e ka 5%. Atëre. Po jo, pra jo. Jo, pra jo, aq e ka. Merre shifrat aty dhe nxjerr. Okay. Tani. Po jo, shifrat e raportit bankës botërore. Atëre, po mos thuaj shtresa mesme paguan 23%. Vetëm atëre edhe diçka dhe e mbyll Aurora. Sot flitet për 17.000 biznese, të cilët paguajnë 15%, 17.000 dhe jo 11.000 biznese, më fal, dhe 17.000 individ të cilët paguajnë më shumë. Pra, gjithsej 28.000 subjekte në 2.8 milion banor. Atëherë 1% për 1% të kësaj jemi të qartë ne që ndoshta po dikush do ta ky është taksimi progresiv dhe i ndershëm. Ai që merr më shumë, pra flasim për 28.000 në 2.8 milion banor. Dakor. Ka që thjesht. Zoti Gjika, si e shikni ju? 99% janë më të avantazhuar me këtë. Si e shikni ju këtë premtim të socialistëve për mandatin e tretë? A ndihmon të punësuarit tuaj pasi një pjesë e mirë e tyre janë në fashën e 40.000 lekëve? Po, tani faleminderit që ma dhe fjalën pas gjysore debati. Dhe në fakt këtu u kthyen një debat. Presoj të më mirë kuptosh për shkak të diskutimeve. Jo, dakor, po u kthyen një debat shumë teknik. 5 minuta ishte, nuk ishte gjysore. 15 minuta. Dhe u kthyen një debat teknik. Ne këtu kemi ardhur në fakt për të diskutuar për filozofinë e kësaj dhe për pa diskutim që këto janë vendime politike që merren për ekonominë. Konkretisht Gjika, se nuk kam shumë kohë. Po patjetër tani nuk e kohë, po duhet ta dëgjosh sepse i vetmi këtu që përfaqëson një grup interesi me mbi 70 punonjës jam unë. Dhe duhet ta dëgjosh mua më shumë, po në tjetër punë që këtu dëgjojnë politikanët apo të tjerët më shumë. Dhe prandaj ka vajtur kjo punë këtu në Shqipëri. Problemi është i tillë, çdo lloj vendimi dhe kushdo qeveri që të marrë vendim në të mirë të punonjësve dhe të njerëzve në Shqipëri pa diskutim që përshëndetet nga të gjithë. Problemi është që a lidhen këto vendime me njëra tjetrën në hallgat e izinxhirit ekonomik, i cili sidomos sot që u përmend disa herë këtu, që është lufta e tretë botërore. Ne, apo të themi pasojat e luftës tretë botërore, ne si mundet të nxjerrim të ekonomi? Kjo nuk bëhet vetëm sepse e bëm atë nga 13 në 8 apo nga 8 në 12. Këtu duhet marrë një tuf masash. Dikush këtu tha për para meje nga paneli që ekonomia shqiptare ka pasur nevoj mbi gjitha për një paket. Për një paket ekonomike që s'u dha kur. Dhe ashtu si kurse u përmëndu disa herë, shëmbujt e Anglisët, Amerikës e të tjerë me radhë, për shifrat duhet të përmëndej që Shqipëria ndryshe nga ato, nuk ka një paket sot. Një ka, është për turp zotit, nuk ka asnjë paket. Asnjë paket. Ungrit, edhe tani këto masa që janë. Dhe këto masa që po bëhen, janë çfarë ne nuk do marrim. Jo çfarë do japim, është shumë e rëndësishme edhe të japësh tek ata që të kanë dhënë 30 vjet. Kjo është gjithë filozofia e kërkesave tona. Sepse në të kundërt, nëse ne do ta kufizojmë këtë që prap mirë, e diçka ju për të thënë jo, po nuk po ju marrim nga 2.000 lekë vjetra, nuk po ju marrim nga 7.000 lekë vjetra dhe e ju e i bëtë ato krasimet, do më thënë, diferenca, pa qka se është pozitive. Jeni dakord të rrisim taksat, po, të japim lekët.
Po po. Se po kjo pa, është marrësh nga i xhep fusësh ke tjetër. Jo, pa, nuk është ajo filozofia. Po po rritëm taksat si do të bëhet. Po patjetër që do të, sepse i ke rritur taksat 50% dhe meqense e hapi këtë punën taksave aurora, duhet ju themi diçka për punën e premtimeve, që në 2014-ën kryeministri që është sot, që ai ka qenë në 2014-ën, ka premtuar edhe me dokument që neve, megjithëse e kishim taksën 15%, 5% biznesit ton do t'i kthejmë mbrapsht. Dhe 5 herë 8 vjet që kanë kaluar apo 7, sa i bie, i bie 48% të tatit fitimit. Unë po e marë shifrën që ka qenë atere plus minus 6 milion euro. 6 herë 8 janë biznesit tonë me premtimin që ka dhënë kryeministri i asaj kohë që është e sot, i mungojnë 48 milion euro vetëm nga kthimi mbrapsh i 15% që duke e bërë 10%. Dhe na tha që këto 5% do t'i përdorni për formim profesional, për nxitje punësimi, për teknologjie të tjera tjera që nuk u vun kur. Nuk u bën kur. E para kjo. E dyta, biznesit tonë sot i mungojnë të gjitha kostot ekstra, të cilat ne na mbron kushtetuta e Shqipërisë. Kostot ekstra për protokollet e kuq të Covidit. Ne i kemi bërë llogarit dhe janë mbi 50 euro për punonjës në muaj. Por duhet jemi sakt këtu, në muajin në dhjetor u paguam 2 muaj në dorë dhe dhjetori me 2000 lekë të reja për punëtor. Po që ishte pamjaftueshme sepse pandemia ka një vit që është. Pra edhe sikur të jetë kjo, janë paguar vazhdoni punë, 2-12. A vazhdoni punë ndërkohë? Patjetër në bazë të protokollit kuq. Gjithë vazhdojnë punë. Po. Gjithë bizneset e fasoneve vazhdojnë. Po, ka pasur kosto shtesë, sepse ja Aurora duhet të shpjegoj diçka. Distancimi social ishte kosto shtesë, sepse ne kemi marrë me qira bien dhe shtesë dhe kemi paguar. Po patjetër më kemi kushtuar. Po. Edhe kemi marrë ambient shtesë, kemi marrë makina shtesë për të transportuar punonjës. Kemi paguar shtesë gjithë dizinfektantët e mbetur. Pastaj kërkoni nga qeveria që të mbulojë këto kosto shtesë. Dhe ne jemi kontrolluar, e kemi zbatuar apo jo protokollet e kuq me intensitet jashtëzakonshëm. Ju kërkoni nga qeveria më shumë se sa lehtësi fiskale dhe taksa. Jo, ne kërkojmë që qeveria të mbajë fjalën e saj. E para, na mungoi siç e thash, 5% për 8 vjet që nuk urdha dhe ju po të gërmoni, e keni aty në studio tuaj në arshivën tuaj. E para që na mungon ne në llogaritë tona, është 5% i tatim fitimit për 8 vjet i gjithë industrisë. Është premtuar që do jepet. Është shkruar në dokument. Në përsëritje, zoti Bushati. E dyta që na mungon është kompensimi në bazë të kushtetutës së Shqipërisë për kostot ekstra që ka pas biznesi ynë gjatë vitit të pandemisë. Pa u bërë këto të dyja, ne nuk mund të dëgjojmë një premtim të tretë, sepse është e pakuptim. Kjo është e gjitha. Unë kam shumë respekt për çdo biznes dhe çdo biznesmen, po duhet ta kuptojmë që ne nuk jemi Republikë Fasonësh. Në radhë të parë, ka shumë biznese të tjera. Unë nuk pres që të vinë këtu bizneset që kanë përfituar nga masat që ka marrë qeveria. As nga ndërtimi, as nga infrastruktura, as nga turizmi, as nga bujësia, dhe të gjithë bizneset, as nga 91% bizneseve që janë 0%. Tash e kuptoj që një pjesë e biznesit që janë fasonët dhe nuk e di çfarë përqindje, po nuk është sa bujësia, nuk është sa turizmi, nuk është sa ndërtimi, nuk është sa shërbimet, nuk është sa telekomunikacion, është një fraksion shumë i ngushtë. Dhe di që në çdo 70 mijë të punësuar në një republikë. Tani mfal, unë flas për gjithë ekonominë. Ka pak se 2 milion banorë dhe që çdo vit ikin nga 200 mijë. Tani unë e thash pra, ne në radhë të parë jemi qeveri dhe jemi nuk jemi aksioner me bizneset, aq më shumë me biznesin fason. Por jemi folëm për aksioner, folëm për detyrime ligjore. Po këtë po them, ja ta marr. Jo, atere, janë të ndryshme këto. Ne... Detyrimi ligjor është tjetër, aksioneri është tjetër. S'është detyrim ligjor, çfarë? Detyrimi ligjor e ke kushtetut. Kë kosto teksta, të lutem Aurora, nxirr kushtetutën e Shqipërisë. Po i dhënë gjithë katër. Zotri, ti ke gjykatat për këtë punë, sa mirë, po e keni bërë zakon me këtë punë e gjykatave. Do mbaroni punën ju dhe pastaj shkon gjykat. Po ther viçi, çaj dua ku e kam un viçin e gjallë. M. Tani shkon gjykat do të dhe merr viçin. Aurora, edhe një herë, unë e kuptoj që dakord do sillen zërat kundra. Por mund të kishit sjellë në IZ Pro. Për shembull, gjithë bujqit e Shqipërisë dhe turizmi që u bë 6% të VSH-ja, u hoq akciza mbi naftën, nuk paguajnë tatim fitimi. Ka pasur probleme këto, dhe me atë 6%. Ju është shumë e drejtë që sillni vetëm industrinë fasone, sepse gjithë tjerat. Jo, në këtë studio kanë ardhur të gjithë. Jo, pra, mos sillni të industrisë të ndërtimit. Në këtë studio kemi pasur dhe ndërtimin dhe bujqin. Po jo, pra, dakord, tash unë kuptoj që pse industria fasone ka bën një herë. Industria fason të mban 70.000 familje në bukë. Po jo më se është shumë se e the disa herë. Po ti ishe një herë do të thuash e kalove. Çfarë unë çfarë do thot? Po pse sa familje ka Shqipëria? Kush është Shqipëria? Kina apo India? Me 1 miliard banor.
70.000 familje, po kjo është pra. Bushati, për 6% që në sektorin e bujqësisë që është ulur TVSH-ja, ka hapur autoriteti konkurencës hetim, sepse ka bajtur i gjithë në xhepat e kompanive importuese. Të kujt më? Në 6% që keni ulur TVSH-n në sektorin e bujqësisë, ka hapur hetim autoriteti konkurencës. Janë marrë disa atëre për bujqësinë me që... Jo, për desa është masë letësuse... Po mi letjet hapur shumë, mirë kanë drejt, letë ndjekin kompanitë që kanë fajnë, është masë e gabuar e qeverisë, nuk është e gabuar fare. Jo, është një masë e cila ka pas të efekt ansor. Më e çdo masë ka, në qovë se ne... Nuk është ndjerë të femerët. Aurora, kjo është njësoj si thua, që në qovë se kapet një biznes që thyen ligjin, atëre kapitalizmi është i dëmshëm. Këtë po thua? Jo, unë po t'jap një kundër argument, çfarë ka ndodhur me këtë masë me një institucion ligjor. Autoriteti, AKEP-i mund të hapi dhe një hetim për mediat audiovizive, dhe çfarë do të thuash, gjithë media është e ashtishme. Nuk ka dhënë efekte fermerët, aty ku duhet t'jepte. Atë mendoni ju, kësaj logjike ka hapur autoriteti konkurrencës. Jo, më fal, TVSH-ja inputeve është bërë zero. TVSH-ja inputeve është bërë zero. Është bërë zero TVSH-ja inputeve. Për turizmin, ajo TVSH-ja është bërë 6%. Po gratë agroturizmin është bërë 6%. Dhe zero për investime strategjike. Tani unë e kuptoj dhe e thash dhe njerë. Ekonomia shqiptare ka shumë. Dhe ky është një vit i vështirë. Është i vështirë në të gjithë botën. Po unë nuk po dëgjoj ndo një industri apo sektor të veçantë që në kohë lufte të ngrihet kundra qeverisë. Se dhe kjo tash e ka fajin qeveria. Më falë, 97-ta ishte produkti qeverisë dhe nuk të mbron dhe do të asë zoti. Pandemia ka ardhë nga zoti dhe qeveria po mbron qytetarë dhe biznesin e vetë. Gërdeci nuk ishte nga zoti, ishte nga qeveria dhe së të mbron dhe do të asë zoti. Tërmeti ishte nga zoti dhe qeveria sot po përpiqet t'i akomodoj gjithë. Pra ka diferencat të mdhaja këtu. Pra ka qenë një vit super i vështirë. Dhe t'i vësh faj për çdo gjë qeveris, unë nuk din asnjë vend të botës. Jo, mos e bë me faj, të paguaj të ngrihet. U bë në Angli para 10 ditësh tash, para 10 ditësh në Angli. Nga 19%, 25%. Po bëjmë edhe ju, se 15% mos këtë se ke shumë. Do ta bëjmë ndoshta edhe 25. Po pa tjetër më që bëhet. Po dhe mund të bëra. Por ama detyrimet, si që da bëhë ne me ligj, detyrimet, që nga 15 dhe 25, bëjt dhe ti detyrimet e tua, ka që biznesit. Tani, në të gjithë botën, kur ndryshojnë... Vetë po ju parlamentarët e këri miratuar kushtetutës e ka miratuar. Kur ndryshojnë, nuk qohen edhe i thuat e ka fajnë qeveria. Qeveria po përpiqet. Ka qeveria. Tham duhet paguaj detyrimet. Aurora, kam gjeni saktë. Në këtë luftë të vështirë, në këtë luftë të vështirë. Jam dy detyrime, thash, po deshë përsëris. Në këtë luftë të vështirë. Se duat ja fjalën zotit Bendo dhe përfundoj pjesën e parë. Në këtë luftë të vështirë ka një zgjedhje dhe është vënë në balancë. Do ta ndajmë peshën ne si shoqëri dhe do tregojmë solidaritet ata që kanë fituar me punën e shqiptarëve dhe punën e vet. Dakor, biznesmenët janë suksesshëm. Kan punuar, kanë fituar më shumë. Këto janë momentet e vështira kur bizneset e mëdhaja duhet të mbajnë shoqërinë shqiptare. Pra sot jemi në rast zjarri. Është njësoj ka rënë zjarri dhe në momentin që bie zjarri, nuk pyetet sa është çmimi i ujit. Zoti Bendo, jam në fund. Po zjarri ra vetëm tani, dhe Gjermani dhe në Angli dhe në Amerikë. Tash ti thua, na shpëtoni vetëm ne. Po pra, po vetëm ne e kemi të sjellje pra ka shi zjarrit. Kjo është puna. Sepse zjarri ra gjithandej dhe ne pam si u sollën qeverit për kafe atje për zjarrin që ra atje. Zoti Bendo, biznesi shqiptar në këto momente të vështira do duhet ta ndaj peshën me qytetarët. Ne kemi ndarë më shumë se ata. Se në të kundër do kishte treshërekun e njerëzve në shtëpi. Po mirë, më fal. Po pra, po ne po pa diskutim. Këto para që i kërkoni, ja ç'a doni? Ju doni lekë ndor. Ne kërkojmë, dëgjoni lekë ndor. Ne kërkojmë, ne kërkojmë drejtësi. Në bazë të ligjit të Republikës së Shqipërisë, ligjit themeltar, që është kushtetuta. Kushtetuta pra. Dhe e dyta ne kërkojmë pikërisht ato që na keni premtuar dhe nuk na e keni dhënë. Okej, që të mos vijmë në përsëritje. Po pra, ke gabim. Zoti Bendo. Ke gabim. Ke gabim. Fjalën e fundit për ju se të paraqit të fotosh e vendit të 2014. Të lutem Gjergji, se të jap fjalën zotit Bendo se jam në fund edhe më duhet ta përshëndes për këtë pjesë që e kisha në emision. Zoti Bendo, ju jeni në kontakt vazhdueshëm me biznesin, normalisht edhe me sistemet e taksimit. A do të kishin ndonjë rekomandim, ndonjë këshill në bazë të propozimeve të reja që bëhen? Në rast se gjithmonë socialistët do të fitojnë një mandat të tretë, ë? Në rast se socialistët do të fitojnë një mandat të tretë, ka shumë gjëra për të bërë, por gjëja kryesore që unë mendoj të bëhet është jo më te politika e taksave që është bërë edhe dy herë në vit. Pra çdo vit kemi pas një politikë të ndryshuar taksash dhe nuk ka lënë vend për investitor të huaj ose për bërë buxhetime edhe nga vetë ne si biznese, se të ndryshojnë shpesh, e kam bërë shumë të vështirë administrimin të tatimor dhe e kam bërë me shumë kosto dhe administrimin nga vetë bizneset, pra ka një kosto të papar.
edhe ka ndryshuar sistemi tatimor, ka ndryshuar ligji procedurave, ligji tatimit të ardhurave është 25 vjeçar, ka qenë 1995-ën dhe nuk është ndryshuar, ka ndryshime të vazhdueshme. Pra, unë do doja e parë në spektrin më të gjerë, fokusimin të politikat ekonomike. Pra, ne jemi një vend që kemi nevoj që të kemi një program ekonomik të qartë se ku po shkon ekonomia jonë. Deri tani kemi qenë ekonomi shërbimesh, nuk kemi qenë ekonomi prodhimi. Qartë, Bendo, okej, si jam në fund. Pra, politika zhvillimore për ekonominë në tërsi e vetëm politika fiskale. Politika zhvillimore janë ato që japin hapësirë dhe biznesit. Nuk po diskutojmë që janë tarifat larta dhe 15% të fitimit. Është e kotë që da thuash. Por, si vjet, t'jeni të bindur që ato që janë bërë në paket fiskale, në një farë mënyrë, janë elektorale. Okay. Nuk mund të kalojnë në këto lloj niveles dhe me këto lloj pragjesh, 0%, 6%, 20%, 15%. Është... Nuk mund të bëhet dot administrimi as nga tatimet me këtë lloj sistemi tatimor. Prandaj duhet bëri thjesht. Nuk po themi kanë. Jam në fund, mos vijem në përsëritje. Zoj Bendo, të falenderoj shumë që ishe pjesë në këtë, le të themi pjesën e parë të A2 Business për të folur për sistemin e taksimit. Të dashur miq, kputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare, do të rikthehemi në pjesën e dytë me premtime të tjera të socialistëve. Do të fokusohemi pikërisht tek rritja e pagës minimale, do të fokusohemi te rritja e pagës së administratës publike. Rikthehemi të dashur miq në këtë pjesë të dytë, dy biznes do të fokusohemi tek premtimet e tjera që kryeministri Edi Rama ka bërë në kërkim të një mandati të tretë. Ajo që zotohet kryeministri është një rritje pagës minimale dhe rritje me 30% e pagave të administratës publike. Ndikimi material dhe rikthehemi në studio. Një muaj nga zgjedhjet parlamentare të 25 prillit, socialistët kanë zbuluar shumë pak nga pikat e programit për 4-vjeçarin e ardhshëm. Oferta elektorale deri më tani, krahas rishikimit të taksës progresive, qëndron në rritjen e pagës minimale në 40.000 lekë dhe në rritjen e pagave të administratës publike me 30%, ndërsa ndryshimet e tjera të njoftuara më herët mbeten të papërzantuara, duke nisur që nga programi për nxitjen e punësimit, programi për mbështetjen e startupeve dhe ai për zhvillimin e teknologjisë në biznese. Së fundmi edhe paketa specifike e ndihmës për prodhuesit dhe eksportuesit e konfirmuar nga ministrat e kabinetit, ende nuk është bërë publike. Kështu, nga vizioni 2030, qytetarve dhe bizneseve u mungon ende, pikërisht vizioni i plot. Elektorat nga të katra anët. Na është bashkuar në lidhje me Skype zoti Rezart Prifti, ekspert për ekonominë, pedagog në Fakultetin Ekonomik në Universitetin e Tiranës. Mirëmbrëma zoti Prifti, mirë se erdhe. Për para se të nisim bisedën për pagën minimale, shohim pa grafikisht se si ka qenë eturia e saj në 8 vitet e fundit të dy mandateve të socialistëve. Gjatë 6 viteve të para në pushtet, pra nga viti 2013 deri në vitin 2018, paga minimale është rritur gjithsej me 4.000 lekë, po ai sa u rrit me një ndëryrje të vetme, më një janar të këtij viti, kur arriti në 30.000 lekë në muaj. Zoti Bushati, apo përdoret për qëllime elektorale paga minimale dhe këtu nuk them vetëm për socialistët, sepse edhe kampi opozitar prezanton edhe premton gjithashtu rritje të pagës minimale. Kështë pytja? Apo përdoret për qëllime elektorale paga minimale? Sepse edhe nga kampi opozitar vine një ta ofertë. Ne kemi bërë pare se ta premtojme, pare punës, dhe dyta pastaj, edhe kjo, thua shqim parti nuk është politike, është i qik jo logike. Rrath të parë duhet sjerë diçka. Unë vetë paguaj më shumë me taksën progresive, por mendoj që është e drejtë. Sepse të jetosh në shoqëri, nuk do të thotë të fitoj unë, ndonë se jetojmë bashkë. Pra, i kryojmë bashkë dhe jetojmë bashkë, po unë i fitoj vetëm dhe i ruaj dhe i shpenzoj vetëm. Jo, paga minimale, fokusohemi pra, këtë. Jo, pa jo, ta të sjarojmë dhe këtë. Unë vetë paguaj më shumë me taksën progresive, por është vendimi drejtë. Është shumë i drejtë. Edhe mos mendojnë njerëzit që marrim një rrok shumë madhe 150.000 lekë treja. Okej, se diskutuam në pjesën e parë. Po du ta sqaroj këtë. Pra, ndryshe nga ç'a më ndodh mua, unë jam dakord me këtë që bëj. Sepse unë besoj, si çdo i majt, që më mirë jetohet në shoqëri se sa vetëm në pyll. Paga minimale, të lutem. Për pagën minimale, po, këtu pra dua të vi. Aurora, se është filozofike. A është elektorale? Jo, s'është elektorale. Në një vit të vështirë, super të vështirë, ky është viti më i vështirë i Shqipërisë që nga lufta e dytë botërore. Dhe këtë e tregojnë të gjithë parametrat. Ne mendojmë që shoqëria duhet të funksionojë bashkë. Dhe sot të mendosh që 30.000 lekë janë shumë, ju thatë që është rritur 4.000 lekë. 4.000 lekë... Grafikisht e jabonemi. 4.000 lekë është 36% Aurora. Është njësoj si ju rrogën ta kishit 2 milion lekë edhe t'ju shkonte 3 milion. Pra është 36%. Pra 4.000 lekë është 36%. E dim që është pak, por ndërko,
nuk është se ne kemi problem, se shumicën do ta paguajnë bizneset, por debati që është me biznesin është që kjo ul konkurrueshmërinë. Dhe këtë mund ta thotë inxhinier Gjergji, sepse të gjitha bizneset thonë pagën e vendos tregu, dhe kjo është teori e djathtë. Ndërkohë që në çdo vend të botës, sidomos sot e fundit e zbatuar dhe në Amerikë, paga minimale është ngritur për të mbrojtur shoqërinë në momentet vështira. Zoti Muço, si e keni parë? Dhe nuk mund të quhet, domethënë, është para. Cinike, është cinike të thuash që pse po e shpëton sot vendin dhe popullin tënd për arsye elektorale. Tani, zoti Muço, të mendosh që njerëzit janë të pazgjedhur dhe janë po sillen me arsye cinike vetëm elektorale dhe nuk ju bëhet fare vonë në një vit vështirë si jetojnë njerëzit, nuk më duket e ndershme. Le të dëgjojmë si e mendojnë edhe pjesa tjetër e panelit. Ju e thatë që është një vit i vështirë si lufta e dytë botërore, ndoshta është edhe më keq se sa lufta e dytë botërore. Po juve çfarë bëni? Flisni për bizneset, thuaj që ne duam të ndihmojmë bizneset. Nga ana tjetër i fut një rritje të pagës minimale, domethënë takson pundhënsin juve, domethënë me sigurime shoqërore dhe shëndetësore, ja heq punë marsit, domethënë ja bën 0 nga 0 deri në 30 apo çrënsi ka nga 0 deri në 40, kështu që çfarë bën? Do mbrojmë 98. Do mbrojmë 98. E thash unë rishpërndarjes, unë e thash para se ta thoni. Rishpërndarjes, po. Është rishpërndarje, po. Në moment vështirë. 98% qytetarëve. Ore biznesi ku e ke? Juve thatë që jemi në vit të vështirë, duhet të ndihmojmë biznesin. 98% qytetarëve. Pa më thuaj pa ku ndihmojmë biznesin. O zotri, tash nuk e më falni, ndjes me vërtet nuk e mbaj mend mbiemrin. Tani, është e vështirë politika, thjesht ashtu do ishte shitje baklava. Si bëhet, më sot, pak, ti e pra heq, domethënë ja kalon një taks. 98% do mbroj sot në këtë moment të vështirë që të mbijetoj shoqëria. Ore biznesi ku do i shesin nesër nëse këta qytetar nuk marrin as i rrok? Ku do i shesin biznesi? Ky biznes me kë do jetoj? Me alienë do jetoj. Biznesi po mbron veten e vet, po mbron konsumatorën në fund të ditës. Pra 98% e shqiptarëve kanë përfituar dhe do përfitojnë nga taksa progresive. 2% më vjen keq, në këtë moment vështirë do duhet të mbaj peshën për shoqërinë. Kjo është thjesht shtet vetëm me 2% më jo. Si? Nuk mund të mbahet nga ardhurat fiskale vetëm me 2% të bizneseve. Kjo është pjesë e parë. 11000 biznese, 11000 biznese dhe 17000 individ, 28000 për gjithsej, 28000 në 2.8 milion banor. Tash më vjen keq. Ky do të heqim, të kalojmë te pjesa e parë, mos e 1% biletë janë, 1%. Mos e shisni si ndim, domethënë bëni thjesht transferimin e taksave. Është ndim shpërndarje sakt, po është shpërndarje. Është taksa që kalon barë fiskale nga punëmarrësi t'ia kalon punëdhënësit. Po, dhe kjo është pjesa e parë, po, dhe dëmton biznesin. Po, këtë po bëjnë edhe në Amerikë. Edhe në Amerikë po e bëjnë. Edhe në Amerikë po e bëjnë. E çuan 11 dollar pagën minimale. Në Amerikë u dhan edhe 1.3 triliard dollar, më jo dhan biznesi dhe konsumatorët. Po, edhe aq kemi ndarë në raport me GDP-n. Po, morët 1 miliard e 168 milion. Jo, ndan 1.9 trilion, po nuk e dini, 1.9 trilion. Për gjatë 2020. 1.9 trilion. Po, keni gabim shifrën. Dhe sa dhat? Dhat vetëm 110, do me thënë as 1% atyre që morë. Po ja pra po i rrisim pagën minimale. Që morë borxë. Po rrisim investimet që të punojnë. Dhat më pak se sa 1% të GDP-s. Ka që t'japim o mos t'japim? Kjo është pjesë e parë. Dhe që ose do japim, do ngrejim taksat. Do ngrejim taksat atëre. Jo, është detyrim që duhet t'ipni. Po nga t'i që keni dhënë shumë pak. Nga merë parat, se si jemi kone e mverit, të ku i marim parat ne? Nga biznesi do i marim. Qa detyrim, është detyrim, thonë. Sot juve thoni që ka detyrim shteti. Biznesi që faturon nga 0 deri në 14 milionë, detyrim... po e bëjnë 0 thoni juve. Nga ana tjetër unë nëse unë do isha biznes sot, nuk kisha pse të mirëja një të punësuar. I thoshja, o vlla, hap pak më, hap një nip fizik ti si person fizik dhe hajtë të taksoj unë sepse unë të paguaj 0 ti. Ti vetë paguan 0, pse të kam një të punësuar, kur do t'i paguaj nga do t'i paguaj pagën minimale deri në 40000 lekë, do i paguaj sigurime shoqërore plus shëndetësore, marr si person fizik, nuk paguan as pasta ti mbi të ardhurat azia. Zoti okay. Muço, thjesht juve po mundoheni të bëni politik me sistemin fiskal, nuk e bën asnjë vend i botës këtë gjë. Kush tha? Kush tha? Pse vendet Evropës Veriore edhe pse kanë po presion fiskal më të lartë në botë? Më fal, Aurora, të sqarojmë diçka tash. Sa herë mlidhet parlamenti në çdo vend të botës bën politikë fiskale dhe bën ekonomi me politikë. Tash kjo është politika fiskale është një gjë, po bëni politik me anë të ndryshimeve fiskale, po ndryshoni Këndryshu, ma si gjithë s'kemi ndryshu. Ok, së është ndryshu fare, 50% të bëjmë pjesë të diskutimit dhe të tjerë. Zoti Prifti, s'ka ndryshu asgjë. Si e ke parë masën e rritjes e pagës minimale? Në dhe shkuar një perspektiv tjetër këtë punë, se po dëgjoha fjallën publik, një për administratën për gjithësi, rishë për ndarje, ma dhe të skaleta ishte dhe pjesa model ekonomik. Të thua model ekonomik për një ndarje. Po diskutojmë në fund modelin ekonomik që të mos shpërndajmë me argumenta.
si do të lutosh për me? Të thosh model ekonomik për i vënd si Shqipëria, do në është pak butaforizm për të pakën për ne që merim me ekonomisë se është gjinohë. Të ofendojnë profesionin. Po me gjithë në gjithë të që një model, atë do që është një keynesizm i shartuar korupcion shqiptar. Rritja pagës minimale. Rritja pagës minimale, të lutem, Rezart. Dhe derivat logjik se paga minimale do të dalë. Ne kam shpjeguar sa herë pjesë e pagës minimale. Unë në princip jam kundër pagës minimale. Dhe një vend që merr me pagën minimale, siç është Shqipëria, do të thotë që nuk e ka kapur problemin atje ku gjeneron ku e ka gjenezën problemin. Në princip unë jam kundra. Megjithatë, me që përmendë fjala politike, dhe unë s'kam asë gjë kundra masave politike. Madje çdo gjë është politike dhe bie dakord me zonën Bushati për këtë çështje. Çdo gjë është politike. Madje edhe në qoftë se do ishin në prag fushat elektorale dhe ti bën këto masa politike, un prap nuk shoh gjë të keqe për këtë mes. Problem shoh kur e djatha e bën këtë punë të majtës dhe shumë mirë është principi që ne ata rrisim këtë. Çështja është kjo rritje e pagës minimale. A është e efektshme në ekonomi apo jo? Un them që jo, as për biznesin, as për ata për të cilët u rritet paga minimale. Pse nuk është e efektshme? Do marrin më shumë para. Po nuk marrim më shumë para në fund të ditës, sepse po të ndërthurim, sepse ekonomia është kontekst, është proces gjërash. Po të ndërthurim me statistikat e fundit, ku 2/3 e buxhetit të familjeve shqiptare ven për të ngrënë, për të pirë dhe për të bledi ilaçe, kjo do të thotë që ne jemi prapë në nivellet e skamjes së popullatës. Dhe ky është problemi më. Ne them ekonomia është kontekst. Qartë. Zoj Bushati, okay. Përfundojeni Zoj Prifti. Vetëm shkurtimisht. In the long run we're all dead thot ai në ekonomi. Në ekonomi po ta marrësh me shkencë, financa kam studiu dhe unë tashi. Po të zbatosh çdo term ekonomik sipas të djathtës, i bie që njerëzit mos paguhen fare sepse kështu aty është ekuilibri perfekt, edhe unë e di që ta lëm dorë tregut. Ndërkohë që në asnjë vend. E pra, minutë prega të djathtë. Po pra, i kam studiu në shkollën më të djathtë të botës vet këto. Tani, ku ka qenë frit mali? Do ket përfitim zoti Bushati. Ndërkohë vetë në Amerikë paga minimale para 3 muajsh u ngrit jo nga administrata Bidenit, po nga administrata e Trumpit që ishte super i djathtë. Pra sot të flasësh për pagë minimale është realitet në çdo vend të botës. Edhe këtë nuk ka vend që s'ka pagë minimale. Dhe kjo që thoni ju në teori mund të rrim të debatojmë pastaj. Jo, mua më intereson praktika. Praktika pra këtë po them. Në çdo vend të botës ka pagë minimale. Ai është në momentin e durr, patjetër. Gjashtë vende të Bashkimit Evropian nuk kanë pagë minimale. Kush? Gjashtë vende të Bashkimit Evropian. Kush vend? Italia nuk ka pagë minimale. Fjali të fundit, fjali të fundit. Ka pagë sociale. Ka pagë sociale. Po pagën sociale çfarë? Zoti Prifti, shkurtimisht fjalën e fundit. Ç'është paga sociale? Jemi marrë shumë gjerë me këtë pjesë e pagës minimale, po bëja shumë kërkime dhe për e të vërtetës do të ndalë në dy gjëra. Para, shumë shkurt që nuk shkon krahasimit në krahasoshtë me Amerikën, se mua nuk më ke për të debatit, që të krahasohin e me Amerikën apo me Gjermaninë, e bëndë e aji para i ushin atë dhe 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 çfarë bën Amerika me Biden apo me Trumpin është tjetër gjë, por studimet ekonomike do ta konfirmojnë se kam janë 2 muaj që po merr. Çfarë tregojnë studimet sociale se ne nuk kemi vetëm për studimet ekonomike. Okej, zoti Gjika, sepse nuk duam vetëm në kuadrin teorik. Ndikon ekonomi, po ndikon zoti Gjika, dhe familjet. Industria juaj preket direkte nga rritja e pagës minimale. Që në ekonomike vino, ke di shumë mirë. Po e di pra. Po të ishim të dy profesorë në ekonomi, mund të diskutonim sa duash. Atë lutem. Por një politik do marrë ca vendime se ke edhe efekte sociale. Pra ne nuk jemi vetëm për biznesin, jemi edhe për shoqërinë. Zoti Gjika. Ditës, pa paga minimale, paga mund të shkonte 16.000 lekë treja. Ka biznese që do merrnin qytetarë shqiptar sot, pa paguar sigurime shoqërore dhe do shkonin. Dhe paga mund të ishte 160 lekë. Atë, zoti Gjika, ju prekeni direkt. Ju prekeni direkt. Ju lutem, rezi të dëgjoj pak zotin Gjika. Ju prekeni direkt. Tani, ne jemi shprehur dhe më përpara Aurora për sa i përket rritjes pagës minimale. E para herë, kur themi që ne jemi pro një pagë të ndershme, po përdor terminologjinë e zotit Bushati tani, pa diskutim që jemi. Po kush e llogariti pagën minimale dhe pastaj si pagë minimale mujore apo orare, se këtu u fol me pagë minimale, po u la rastësisht ajo pjesa prapashtesa e fundit, sepse ka në Amerika, po e ka pagë minimale orare. Po se ashtu masin ata. Po edhe ne ashtu masim.
Po puna është se ne kemi hile nga mrapa, të cilën Europa në qofse s'kam kohë mbani, po po, hile dhe superhile. Europa e ka mujora me një orare. Edhe në qofse e japim, pra e japim, unë prap i qëndroj asaj, që këtu nuk është më debati i pagës minimale, sepse ne kemi stërt diskutuar të gjë, dhe paga minimale mundet vejde 400.000 dhe 500.000 dhe 600.000, por nuk bëhet me urdhër. Paga minimale bëhet dhe vjen koha kur paga minimale justifikohet në tregun që është. Me pra detyrimisht në çdo vend kërkon me vendim. Po pra po, po sepse ai e rriti pagën minimale pra, po e shoqëron me një 8 masa tjera edhe pa atë 1.96 trilionin. Po kurse ju e shoqëruat me 0 trilion. Jo, më kemi investime. Po pra, kjo është 1 miliard dhe 1 miliard më të larta. Po po po. 7.6 miliard nuk keni dhënë, po puna është Aurora. Tani problemi është i tillë që në qovë se ne do vemi vetëm në sensin për të mjel vetëm lopën, pa i dhën as të haj, as të pi, as të krevësh, as të lash, as të mirë trajtosh, një ditë fundit, mbas disa kohësh, ajo lopë do ngordi. Dhe jo më kotë ne kemi thënë, dhe jo vetëm një herë, dhe jo vetëm në emisioni juaj, dhe jo vetëm në fushat politike, si që është tani kjo, fushat zgjedhjesh, që biznesi shqiptar po lëngon. Sepse ne jemi në teren, kushdo këtu mundet këtë interesat e veta. Unë po ju them këtë gjë, në qovë se do vazhdojt në këtë rrugë, do bësh emision në korik, pra bas 6 muajsh, dhe ne këtu do jemi në qovë se vazhdojt në këtë rrugë. Pra pa unë bështetur biznesi, në mënyrë të liqme dhe në bazë vetët duke zbatuar ligjet e shtetit qiptarë. Asë një gjë më shumë, unë nuk duha ta përsëris. 6 vjetë nuk ka falimit u njëri. U i lutem kamerës të shofi. E kupton, unë ndryshe nga politikanët nuk jam politik pikërisë se s'duat gjenjej. Është bërë prill 2014. Zotria që është më gjatë këtu është kryeministri i vendit. Ky jam unë, po. Ky tjetri. Dhe këtu ka premtuar që taksa do jetë 15%, por 5 nga kjo 15-çe, pra 1/3 do t'ju kthehet mbrapsht për 1, 2, 3, 4 do të përsërisë veten. Për formim profesional, për mbështetje ekologjike, për rigritje sektorit të armë radh. Të gjitha financohen nga shteti. Është dhënë 0 lek, 0. Arsim pra, profesional. Ju mundet të çekoni buxhetet, sepse kjo bëhet me buxhet. I jepe edhe ministrisë së caktuar. Mundet të çekoni buxhetet 2014-s, 15-s e 20-s. Dhe ky z 5% është 0. Tani, ne, ky është realiteti. Tani themi që 6% 12% se u dha 8.3 miliard kredi sovrane apo kredi eurobëruar e të tjerë me radhë, këto janë llafe. Biznesi po lëngon, kjo është realiteti. Ja do duroj dhe 3 muaj, dhe ja 6 muaj, do të afusim kokës i struci, apo do dhemi pasaj se këshu që ekonomia e tregut. Në cilin vënd të botës nuk po lëngon biznesi sot? Në cilin vënd të botës? Të pakten ato vënde ku, ku shteti ka mbajtur qëndrimin e sakt dhe ka përdorur një sistem. Me qaj ka mbajtur? Po me këtë do ti, të ta krasoj Shqipërinë me Kosovën. Të ta krahasoj me Maqedoninë, apo të ta krahasoj me 1.96 e John Biden. Se krahason dot. Pra me fjalë të tjera. Si ja dha biznesi. Po ja, kjo është gabimi pra. Po ja, kemi qenë të njëjtë studio. Ka Biden i gabim që ai jep qytetarëve si biznesi. Po, po, po. Kemi qenë i ka dhënë më për biznesi sepse si ja biznesi i Amerikës, pastaj. Po ja, kjo është filozofi pra, dakor. Dhe unë këtë po të kritikoj. Mbahet shënim. Po e regjistrove me shokët e tu, bën shumë mirë, sipas vendimit tim. Po se regjistrove, vazhdoni. Ju e thatë shumë bukur, ne kemi forcën, ne kemi drejtimin. Hidhuni në votë. Ne nuk jemi të votuar. Ne jemi të punësuar. Tani, në qofë se doni të dëgjoni, edhe fjallën e këre njerëzve, që përbëjnë 70.000 veta në një Shqipëri me 1.5 milion veta, ku 200.000 vit për vit ikin, edhe ikin nga kjo, atere ti dëgjoj. Mbaj shënim për zotrin, nuk po të them unë për debatin muaj, këti forca për bashkë. Po ti isha futur në politikë. A kupton? Tani, Aurora, problemi është i thjeshtë. Në qoftë se këto janë masa gjysmake. Në qoftë se ti nuk ke një paket, sidomos sot në luftën e tretë botërore, një paket të integruar, me i dinë Albania. Pra, për kushtet shqiptare, në mënyrë të tillë që biznesi të mos lëngoj, po të eci sipas sektorëve të ndryshëm, asë një gjë nuk funksionon normalisht. Zdoj Bushati, 30% rritja e pagave të administratës premtohet nga kryeministri. A minutat e fundit duhet të ezauroj dhe këtë çështje. Atëre kam për paketën, atëre paketa ka tre komponente. E para, për të rritur konsumin, për të mbrojtur qytetarët, i është rritur rroga minimale, janë dhënë dhe para, është dhënë dhe paga e luftës, dhe kjo ka të bëjë me shoqërinë. E dyta, bizneset janë ndihmuar, 91% e bizneseve sot e kanë tatimfitimin zero. Dhe e treta, parat që hedhën tek shteti për të rritur investimet, sot janë në nivel rekord, 7.2% raport me GDP-n, ose 1 miliard euro që do të investohen në vitin 2020-2021. Asnjëherë nuk ka ndodhur kjo. Të treja këto janë para që shteti shqiptar, nëpërmjet mirë administrimit, se në fund të ditës
zoti inxhinier, o doja marrim një biznesi më të suksesshëm, se tash kjo është e vërteta. Fasonët janë një sektor i biznesit i cili nuk do të eci në Shqipëri sa shërbimet si turizmi e tjerë që do zhvillohen. Është një biznes i cili po largohet nga Europa. Atëre, do ja u marrim. Po kjo pikërisht pra. Po të tregoj çfarë mendoj unë. Po pra po, fasonët janë ardhmja tonë. Se që do nuk do zhvillohet. Njerëzimi që ta dinë dhe ata profesorët atje që janë në panel. Njerëzimi që ditë që lind, e deri ditë që vetëm Voreza. Vishën. Bën fason. Po vishën me rroba mos bë. Po më tani e di. Po vishën. Okay, dhe sa do ketë njerëzimi nevojë për rroba, do ketë nevojë edhe për të lloj industri. Okej, okay, përfundoj zoti Bushati se duhet kalojtë të bëhet përgjigje për politikë zhvilluese dhe ristrukturuese të një sektori edhe e çoni në Voreza. Pra edhe çoni të vdesi atë regjion. Zoti Gjika, ju lutem, përfundoj argumentin. Zoti Bushati se kam dhe pagat aty. Lidhen nga shërbimet, nga ndërtuesit, nga turizmi. T'ja u çojmë ndim fasonëve. Kjo është që ne do të bëjmë taksa atyre. Jo, po si jemi në ignorant bë. Jo, nuk është ajo. Po çfarë trisim taksa? Çfarë do bëjmë? Jo, ato taksa që kemi paguar, se kemi 30 vjet që paguajmë. 30% rritje e pagës minim rritje pagave të administratës zoti Bushati. Çfarë synoni? Grafikisht kemi se si ka qenë. Ecuria e pagës është nuk është monitorin, nuk shoh. E pagës minim e pagës mesatare në sektorin shtetror dhe rritja e pagës mesatare në sektorin privat. Zoj Bushati, çfarë synoni me këtë rritje, me 30%? Nxitje konsumi në periudhë krize, qoftë edhe... Ta shikoj edhe një... njerë grafikun se ishte mbyllur monitori. Po, lutem atere... regjia grafikun, në ecuria e pagës mesatare, në sektorin privat dhe ecuria e pagës mesatare në sektorin shtetror. Po, kush është pyetja? Atëherë, çfarë synoni nëpërmjet premtimit për 30% rritje të pagës në sektorin publik? Bëhet në një periudhë krize, bëhet në një periudhë që paralelisht premtohet le të themi dhe lehtësim fiskal. Ku do gjenden parat? Pagat minimale janë rritur me 36%, edhe paga në shtet me sa thotë aty do rriten me 22.3%. Parat, ku do gjenden? Atë parat, e para unë mendoj që ky është një moment që nuk duhet kujdesemi, dhe kjo është bindja ime, për shumë për borxhin kombëtar dhe deficitin buxhetor. Në çdo vend të botës sot deficiti buxhetor është rritur. Ne kemi treguar që dim të administrojmë mirë paratë dhe këto e thot FMN-ja dhe Banka Botërore. Unë mendoj që ka ardhur koha të dalim me një eurobond më të madh në treg për të mbrojtur ekonominë, për të mbrojtur familjet shqiptare, ekonominë shqiptare, po dhe biznesin shqiptar. Të merret borxh tjetër. Po patjetër, në momente kur në momente krize është njësoj si të thuash ka rënë zjarri në shtëpi, unë kam hallin sa është çmimi i ujit. Po shihet kjo mundësi? Po shihet kjo mundësi e një eurobondi? Apo është thjesht një propozim nga ju? Duhet patjetër që të shikohet mundësia për dalje do dilet pranë tregut se nuk mendoj që pandemia do mbaroj sa të hapësh dhe të mbyllësh. Qartë, zoti Muço. Deri tani mendoj që administrimi ka qenë asnjë qeveri, s'po them që se po të thush është e suksesshme qeveria duket si anatem, domethënë, të llogarisë që një qeveri s'ka bërë asgjë mirë, se këtë thonë opozita, domethënë asgjë mirë. S'po them është e suksesshme, po asnjë qeveri nuk do kishte bërë më shumë se kaq. Zoti Muço. Dhe un po them që deri sot administrimi ka qenë i mirë. Ka mundësi dhe un nuk e shoh fare anatem që shteti të dalin tregje ndërkombëtare. Sot normat e interesit janë në nivele negative, pra janë shumë të ulët normat e interesit në të gjitha studimet financiare. Kjo thuhet, sot ka mundësi çdo shtet dhe po të shikoni ajo që thuhet të shteti social mund të shpëtojë ekonominë. Tu ka nevojë për masa sa më të majta për të shpëtuar ekonominë. Publike me 30% do të kupton nëse do marrin pagën mesatare dhe ta shumëzojmë me numrin total të punësuar në administratën shtetërore, nën kupton mbi 19 milionë euro në muaj shtim kostosh. Me thënë që në fund të vitit sa i bie, do me thënë diku ke 230 milion euro. Nuk e diku do t'i gjojnë, do me thënë se është bërë paka shumë kjo fushata elektorales si vjetë që të gjithë premtojnë, do bëjë rritim ato, do e qim taksa. Po si i gjetëm 8 vjetë, si i gjetëm? Ekonomia shqiptare është rritur me një rritëm shumë të mirë para tërmetit dhe pandemisë, që nuk i kishim dorë. Dhe tash të mbyllim sytë dhe të mendosh sikur janë kushte laboratorike dhe s'ka ndodhur asgjë. Kjo nuk është e vërtetë. Mfal, ke pak shiko grafikun përpara. Grafiku përpara nuk është bërë asgjë se pastaj bie që të lutem grafikun. Shiko grafikun. Bisedën. Çfarë grafiku? Të shikoni grafikun. Shiko ekonomia shqiptare deri në 2018 para tërmetit u rrit me 4.1%. Kjo është e vërtetë. Po ç'lidhje ka? Po, jo, po edhe s'ka. Po ja grafiku. Po si çka? Edhe në se përmendët flat taxi në 2008-ën, në 2008-ën vetëm të ardhurat fiskale, nga ndryshimi fiskal nëse do ta marrësh në ato, 0.9% me gjithë pëlqejat të. Jo, rrit me 16.7%.
me 16.7% të Berishës të ardhurën. Mbetemi te paga në administratë, ju lutem. Jo, mos kalo fare 0.9% 2018. Mbetemi në te paga në administratë 7%. Mbetemi te paga në administratë, ju lutem, se jam në fund. Mbetemi te paga në administratë. Shikoni grafikun e vëmendje. Grafiku të thotë që në 8 vjet janë rritur me 22.6%. Juve premtoni në 4 vjet rritje me 30%, që ka një faturë në fund të vitit 230 milion euro. Ku do dalin këto lekë? E thjesht. Të gjitha do financohen nga ekonomia shqiptare. Ekonomia shqiptare vitin tjetër parashikohet të rritet. Dhe këto e thot FMN. Ju jeni ekonomistë, do mirni vetëm për 2021-shin do rrisni me 1 miliard euro borxhin publik. Po ku do t'i gjeni më të ardhmen? Po shkon borxhi mbi 100%. Tash ti nuk je politik, çka ke që bësh politik? Po ima nuk bëhet, nuk je politik, as nuk kam dërmë të bëj me nuk je politik. Okej, zoti Prifti, si ekonomistë, ku do dalin parat? Zoti Prifti. Ka marr Basha me të fut listë dhe s'ka futur tjetër gjë. Jo, jo, nuk s'ka mas. FMN-ja, FMN-ja dhe Banka Botërore parashikojnë. Zoti Prifti. Nuk kemi ardhur tash për me qesh me në rast të krize. FMN-ja dhe Banka Botërore thotë që deri më sot është administruar shumë mirë financat publike. Dhe këtë tregojnë edhe tregjet ndërkombëtare. Kur doli Shqipëria, se e tha 2008-ën, kur ka dalë Shqipëria në tregjet ndërkombëtare në 2008-ën, ka paguar 13.2%. Po ashtu ishte interesi në borxh. Mbetemi këtu, mbetemi këtu zoti Prifti tani, se nuk dua të diskutojmë në 2008. Zoti Bushati, është 3.2. Ta shfrytëzojmë minutat për situatën edhe për atë që premtohet, zoti Prifti. Për premtimin e rritjes pagave në administratë. Ne kemi një administratë që i ka mbi 88.000 të punësuar, hiç ato agjencitë të famshme që kanë krijuar, që arrin diku te 120.000. Dhe a prapërsisht është 4.5 miliard euro gjithë buxheti i administratës, dhe ky është problemi im. Në qoftë të se unë do të sugjeroja një masë në lidhje me administratën, do ishte çfarë? Zvoglimi i administratës, sepse do thotë shtet më të vogël. Dhe kjo është mënyra për të rritur rrogat e administratës. Jo me këtë administratë që ti në prag fushatës elektorale u thua që rrini fort se do t'u japë 30% më shumë se jeni rehat aty ku jeni. Ne kemi një administratë që nuk është eficiente, nuk është për punë dhe dëgjitë dimë si është. Por, ti rritësh pagën se administrate me këtë përmasje është, do të thotë që të bësh barën dhe peshën e shtetin, bi biznes, bi divit, ta bësh më të madhe akoma. Dhe në këtë dimension, unë do të sugjeroj që të bësh një shtet më i vogël, dhe jo një shtet më i madh, duke mbajtur një ditë numër dhe duke u dhënë po më shumë. Zoti Bushati. Edhe një komentë, lutem për te për këtë borxhin. Parë, po një panel bashkëror, kemi qenë dhe unë kam qenë të vetit që nuk kam pas në njerë problem me rritin e borgjit. Sidomos në kohë kriza është borgji ka rrinë të 10, 90, 110, 120. Jo, personalisht edhe unë them, mjafton që ajo ato para që meren borgj të kanalizohen në formën e duhur. Pastaj e ka thënë dhe bashkimi Europian që kunisi pandemia. Lirëzoni të gjithë kufit të borgjit e deficiteve bugjetore rëndësishme është të shmanget falimenti biznesit edhe të ruen vëndet e punës. E dy pushte, një pusht që ka të bëjë me tregun, që do me thëmë, kur kosto e shërbimit e borgjit është më e lirë, si do mos kur është sot, pra kosto e shërbimit e borgjit është shumë e ullët në gjithë botën, dhe pushti dy që ka të bëjë me qëfar, me aparatin organizativ të shtetin, në qofë se këtë borgj që meret, hidhet dhe shpenzohet në projekte investimi që këthejnë, ti merë një dolar borgj, të këthejnë 1.5, 1.7, 1.5, sa do qeveria. Por, pushti i parë është çek, është në rregull. Domethënë sot mund të marrësh borxh me kosto shumë të ulët për të shërbyer borxhin. Problemi që kam unë është që qeveria duhet të japë një llogari të kuajt eurobondi i parë që të marrë eurobondin e dytë, të tretë, sa të ketë dëshirë pastaj. Sepse unë nuk di që eurobondi i parë tiet për kryer në eficient për ekonominë apo në një projekt që ishte bërë transparent deri tani. Dhe kur ti më thua mua që si qeveria do marr për shembull ja fut kota ishte e fundit 450 milion euro borxh për të disatën herë, unë do të di për çfarë do ta marrësh më dot. Ok, zoti Bushati, se jam në fund. Për t'i dhënë një përgjigje të fundit edhe kësaj pyetje. Mund të ketë të drejtë nga ana teorike Rezi, që ekonomistët e shohin vetëm me çfarë përkthehet në ekonomi, ndërkohë që shteti ka për detyrë të bëjë dhe spitalet, të bëjë dhe shkollat, pra nuk është rendimenti një me një dhe nuk kemi dhe të gjithë bim dakord që infrastruktura në Shqipëri, ndërkohë njerëzit duan të jetojnë në Rezi, nuk kemi çfarë të bëjmë. Pra duhen bërë spitalet që nuk kanë qenë ndonjëherë se ne nuk kemi qenë në Zvicër dhe u gdhim në Shqipëri. Mungojnë rrugët, mungojnë spitalet, mungojnë shkollat, mungojnë çdo gjë në infrastrukturë, ujësjellës, kanalizime mungojnë në Shqipëri. Dhe këto nuk përkthehen direkte në efikasitet ekonomik, se në një ekonomi që i ka pas dhe nuk shikohet disoj. Notën se si janë administruar paratë publike në Shqipëri, e jep tregu financiar dhe në qershor, në mesin e pandemisë, Shqipëria doli dhe mori një normë interesi ke 3.5% afërsisht sa Greqia dhe Italia. Dhe këtë ta pranojmë.
Është kështu apo jo? Dhe ndërkohë nuk kemi as në euro dhe as në ombrellën e Bankës Qendrore Evropiane. Dhe këtu mbyllet. Pra administrimi fiskal vendos tregun ndërkombëtar dhe notën e kemi marrë e para. E dyta, ka nevojë të merret prap borxh, patjetër, se ndryshe, domethënë ti thua, do mbijetoj pacienti, po çdo bësh, çdo gjë për të mbijetuar pacienti. Dhe ndërkohë unë di që në Itali vitin e kaluar turizmi ishte 6 deri 10% i atij që ishte. Në Shqipëri, edhe për efektet të turizmit kombëtar, pra erdhën dhe nga Kosova, turizmi vajti ke 60%. Jam në fund të zoj Bushati, po, për ta përfunduar argumentin, për ta përfunduar si argument. Pra, jeni për marrjen e një borxhi të tjetër për? Jo, nuk është vetëm se jam unë, është rruga e vetme dhe nuk mund të thuash tash mos merr borxh. Pra, ka dy rrugë. O do rriten taksat dhe ata që kanë, që janë bizneset, dhe të paguajnë më tepër dhe me këto para. Pra, ka, kjo është një formë rishpërndarje, mos ke nga rrotullohesh. Ose të printojmë para, që është forma e tretë, po dhe ajo nuk vlen sepse e shpërndan këtë gjithë pra po njësoj, po më shumë i shkon të varfërve se rriten çmimet e ushqimeve. Pra, o do marrim borxh, o do rrisim taksat, o do printojmë para. Printimi paras nuk ndodh më në botë, ka rënë që 1970. Betet borxhi zgjidhja vetë. Taksat nuk do njerëj që të ngrihen, ndonse un jam që në një moment caktuar dhe mund të lëvizin për disa sektor të ndryshëm të industrisë mund të lëvizin. Se edhe kjo që është anatent flasësh në çdo vit në Amerikë dhe në Angli lëvizin taksat. Tu thua nuk lëvizin taksat. Borxh, atëherë, borxhi rrugë vetme. Zoti Gjika fjalë fundit se më duhet ta mbyll. Tani se u thas s'ka rrugë tjetër. Rrugat e ke ja Kosovën, nuk po vemi të kopjojmë Amerikën. Është më mirë se ne Kosova më zotri se e merr si rast mirë. Po po bëhet më si rast mirë sepse një biznes ja i ta din ata 91% çat. Një biznes që rregullon te biçikletën, sot që flasim ne mori 4000 euro. Sot në këtë moment mori 4000 euro për hir të pandemisë. Rregullonte biçikleta. Tani ti jem në ata. Biçikleta, ajo që rregullon biçikleta dhe ti themi, nuk do t'ju marrim taksa fare. Biçikleta. Jo për zotrit do t'ai, çfarë do m'japësh? Sepse është i berber, shqiptar në Gjermani që me gjithë është pa letra, me që përmend në Gjermani, merr 80% ka i vit që merr 80% të rrogës. Në Gjermani. Tani neve, kur është puna për të kopjuar gjërat që duhet japin. Po taksa sa janë në Gjermani? Jo, sa janë taksa në Gjermani? Prit, janë 45%, sa janë taksa në Gjermani? Në qoftë se janë taksa në Gjermani, jeta korti. Po po. Sa janë taksa në Gjermani? Te po le me taksa tani, do të thonë i jeni rrot tambura se taksa se keni kryeministin që merr vesh nga shifrat. Se ti ishe me një kryeminist me shifrat do ju kishe lut fen. Sa janë taksa në Gjermani? Je dakord pa kuptuar taksa në Gjermani? Aurora, të lutem, problemi është i tillë. Edoni, problemi është i tillë. Edoni, ta mund të rrisin rroga edhe 30%, kjo që ajo që doja të thoja unë edhe pastaj e mbyll. Dhe 30%, dhe 40%, dhe 50%. Por fakti është, ai që do t'i japi këto rroga do jetë gjallë në momentin kur do jepë rrogat, kuptohet financiarisht dhe ekonomikisht. Kjo është pyetja që kanë shtruar dhe shtetet tjera dhe Amerika me shok. Prandaj hodhi 1.96 Bideni dhe 5.12 ja dhe konsumatorëve, si ata. Jo, po bukurinë ty. Se më duhet ta mbyll. Për të mbajtur gjallë. Ja dha konsumatorëve. Ata që do japin rrogat e këtyre. Ja dha konsumatorëve. Ata që mburen. Si ata që japin rrogat. Po nuk zoti Gjika, zoti Bushati, zoti Muco, zoti Prifti, ju falenderoj që ishit pjesa e dy biznes. Faleminderit ju të dashur që na ndoqët. Natë mirë bashkë.